Me një manifestim të përbashkët kulturor, gra pensioniste nga qytetet të ndryshme në vend festuan së bashku. I gjithë kjo organizim u bë falë shoqatës së pensionistëve në Tetovë. Kryetari i shoqatës së pensionistëve, Shaban Azizi, deklaroi se tashmë është bërë traditë që të bëhen organizime të këtij lloji. Takim tradicional marrin pjesë gjithë shoqatat e pensionistëve të Maqedonisë, pensionerkat beneficiare, femnat, bashkë to edhe dinë edhe gra dhe tjera, çdo vit, në çdo divit të parë, si vjetër vit i parë që mbahet i këtë objekt. Para dy vitësh është mbahet në të zhëqarën të tërë, edhe ma para në përbendit tjera është bajt, për takimi ka qëllimit të veta, tregon vetëm me atër që pjesmarja ka vit 600 pjesmarës pensionist për i shoqatëve tjera të Maqedonisë për të tërë, që marën pjesët të të vetë, një fe njerëzit dërmjet, shkombin mendimet dërmjet, që ajnë halët, kalojnë një dit me hareja, një dit pa probleme duhet ta kalojmë ashtu si duhet pensionistët pakës që largojnë për jetën monotone. Në këtë aktivitet kulturor, ishte e ftuar edhe kryetaria e komunës së Tetovës zonja Teuta Arifi, e cila edhe më herët ka premtuar mbështetjen e saj për moshën e tretë, pensionistët. Është ky një tubim vjetor i pensionistëve dhe i shoqatave të pensionistëve nga i gjithë vendi cili mbahet sot këtu në Tetovë. Jam e nderuar me faktin që sot më kanë ftuar dhe po ashtu të dëshiroj një kalim të mirë të gjitha tyre të cilët nuk janë nga Tetova dhe që janë mysafir sot në qytetin ton. Politikat e komunës, si që dini, janë politikat të cilat bazohen në bashkëpunimin me gjitha shoqatat. Do të bashkëpunojmë edhe me shoqatën e pensionistëve. E vlerësojmë shumë eksperiencën, dijen, eksperiencën jetësore të kësaj gjenerate. Prandaj edhe ju dëshirojmë shumë shëndet të mirë, edhe të kenë jetë të gjatë të shëndetshme dhe normalisht me dijen e tyre dhe eksperiencën e tyre të ndihmojnë të rinjve që të jenë më të mirë në punët e tyre që bëjnë. Nga shoqata e pensionistëve bëjnë të ditur se përposa aktiviteteve me karakter kulturor, kjo shoqatë organizon edhe aktivitete sportive, ekskursione të ndryshme në vend dhe jashtë, si dhe shumë aktivitete të tjera.